Pas publikimit të rastit social në televizionin 21 për gjengjën e rënd ekonomike të familjeve Hamidi dhe Shabani nga fshati Bozovs të Tetovës, gjatë ditës së sotme kanë arritur ndihmat e para nga shoqata humanitare Jetimët e Ballkanit. Përfaqësuesit e shoqatës, të cilët gjatë ditës kanë ndihmuar edhe familje të tjera, duke shpërndarë rreth 1500 pakë ushqimore, vizituan nga afër edhe këto dy familje, të cilëve u ndan mjete financiare dhe pakë ushqimore. Irfan Buçi theksoi se qëllimi i shoqatës është në këtë ditë të vështira të ndihmojnë sa më shumë familje dhe sa do pak të zbutet situata e vështirë në të cilën ndodhen. E pam të arsyeshme të vim të ndihmojmë edhe këtyre familjeve që i kishin kushtet të rënda. Është koha ku të gjithë ne së bashku të solidarizohemi dhe t'ja shtrim dorën njëri tjetrit, sepse ka shumë raste, kemi parë në teren shumë raste të rënda ku njerëzit kanë edhe s'kan mundësi edhe të punojnë. Po, mai e keqe është se ato nuk kërkojnë edhe ndihma, kështu që neve bashkarisht mundemi t'i ndihmojmë njëri tjetrin. Të bëhemi bashk si në komuna, si në bashkësi lokale, si në qeveri, si në politik. Tash është momenti më i duhur që ne ta tregojmë humanitetin siç jemi edhe si popull të shquar për humanizëm. Fala aktivistëve humanitar tani familja Hamidi që është edhe pa energji elektrike për shkak të borxhit mbi 78.000 denar, ka dhe një numër telefoni ku donatorët mund të kontaktojnë dhe t'i drejtojnë ndihmat.